pjesë e politikës ku ka dhënë po vazhdon të jap kontribut të veçantë. Një person me zemër të madhe e shumë i harreshëm. I hapur me gazetarët për të folur për tema të ndryshme. E kush tjetër përveç Zafir Berishës, i cili na zbukuroi edhe më shumë këtë edicion festiv. Andaj bisedën po e nisim nga fillimi, si ka qenë për të vitit 2021. Po natyrisht njerë mas pari edhe unë jem Kosovë. Me këtë shprehje, sepse si gjithë qytetarët e Kosovës, edhe ne kemi kalu me vështërsitë e mëdha sa i përket veçanërisht pandemisë. Natyrisht pastaj ne që mirremi ka pak me politikë, kemi pas edhe vështirësi tjera, sepse brenda vitit janë zhvilluar dy parë zgjedhje. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare në shkurt dhe tash në tetor zgjedhjet lokale dhe ka qenë ngarkesë. Me qenë se i përmendi zgjedhjet, a i si duket këtë cilëson si sfidë në vete. Por nëse flasim për të fundit, a i mbeti me rak prizrene. Jo, në fakt unë kam qenë një ofertë edhe sot, asaj dite menoj se kam qenë ofertë vërtet ma serioze. Mirë po jashtë që sovrani ka vendosur ashtu siç ka vendosur, thjesht ideja ime ka qenë që me qenë i pari i qytetit për me bon diçka mirë për qytetin e Prizrenit. Një jetë të tërë jem unu, domthonë me bon mirë për aq sa kam ditën edhe kam mujtën. E di që Prizreni ka nevojë për një dorë të fuqishme vendimmarrëse dhe po shpresojmë 2022 tash me kryetarin e ri, të cilën nuk e njoh shumë, po jem shumë optimist se spaku nuk është si ai që ishte 4 vitet e fundit. Zof, çka kanë ata më shumë se te, apo çka ti mund të bësh edhe ata jo? Ma shumë se unë kanë subjektet politike, të cilët i kanë bërë për me qenën edhe më të votuar se une, edhe ato që se kanë që e kam une, menoj se gatishmëria për mu përballën me sfidat që i ka qyteti. A i shton se i nje këto problematika dhe se kandidatë të tjerë nuk e kanë përvojën që a i ka. Të kalojmë tani të një temë të jeti diskutuar në media, e që ishte thërrja Facebookut. A ka caruar kjo nga tresa të? Facebookut mu ka thyrë si shumë të tjerve, përndryshe nuk më kalon përshtypje, sepse nuk më bazë diçka sekrete që më shqetësu se më ka thyrë. Ka ndesht nga pozita që e kom pas në atë moment, dikush me tregu që jem maj fort, dhe më dhonën në IT. Por është gjetur fajtori dhe cili do të jetë dënimi për të. Jenë marrë, edhe menoj se jenë të marrën organet kompetente për këtë punë, por e di që ata që kanë thyje janë prej atyre të cilët përcillen vazhdimisht nga njësitet e caktume të sigurisë kibernetike brenda institucioneve të Kosovës. Për këtë temë, a i shton se ky rrjet social ishte i huaj për 48 orë dhe se nuk ka pasur qasje në të. Ama thot se nuk është friksuar nga do një sulm tjetër, sepse sipas tij Facebook nuk posedon diçka jo normale. Nëse të flasim tani për gruan, a ka ajo pasvortin tënd apo jo? As ajo se ka tamin, as unë nuk e kam të saj. Zafir Berisha vazhdon të na tregoj se mundohet të kaloj kohë me familjen dhe 3 fëmijët e tij. Thot se ditën e fillon me një kafe për të vazhduar me angazhime tjera të punës. Zotri Berisha do të sfitohet në pyetjet blic të Zoom. Tash kur kam ma pak angazhime, nështë kaloj edhe ma shumë, po jo dhe shumë kështu, sa që domethënë milon angazhime tjera në rand dytë. Unë zakonisht kafën e parë në mëngjes e pi në shtëpi. Domethënë gruaja nuk e pi kafën, ajo e pi çajin, unë e kafën, po 3-4 kafe në ditë. Domethënë dikur më shumë ku më pi. Ushqimi preferuar është tash për shkak të moshës, po ushqim më të lehtë, domethënë, po pa të cilën nuk muj me bën është specialix. Në fakt, unë jem një kuzhinier i hershëm,
po që domethënë në 30 vite nuk e marr me gatime. Edhe domethënë kur bie në zor pse jo, ku se kam nusën në shtëpi. E di që pasi ka ndodhur ndryshimi i cilit i kum shërbyer në Prizren, domethënë ka rastis me taku njerëz, me më thonë urime, shef, fitu, ta kumllon votën, po aksidentalisht e kum pyet sa numër je, nuk e ka ditën sa numër jem konë në zgjedhje. Jo kum reaguar, domethënë nuk jem për atyre që domethënë nuk ju reagoj. Domethënë kur kanë shpifën, e kam fjalën për mediat serioze, jo për këto portalet e rreshme dhe portalet që menaxhojnë jashtë Kosovës dhe që kanë qëllime tjera në Kosovë, sepse unë jem se i vedishëm për mos me thonë edhe shumë i informuar se janë 10 portalet cilët misioni i tyre është domthonë me linçue njerëz, me ofendue dhe me krijue domthonë përçarje dhe pasiguri të qytetarët. Shumë nuk i lexoj komentet. Në kohën kur janë marrën me mu ma shumë se me vetë Abdullah Hoti që ishte kryeministër, atëherë kur isha domthonë koordinator për çështje kibernetike, domthonë mu ka dukën një farë montazhi i një fotografisë luftës me snajperk edhe më kishin qitë të rujt pas vortat. Domthonë që më ka dukë me qeshë, mesin e shumë të tjerëve. Në institucionet e Kosovës, menoj se në fushën e sigurisë kibernetike, domthonë janë për çdo lavdat, natyrisht me mbështetjen e partnerëve tanë. Ardha ime në politikë është pak më ndryshe nga ardhjet e tjera që të disave, sepse ka edhe miq edhe shok që një e kalumi aty është si e imja, domthonë unë si me humor, e kom thonë se unë në politikë vin nga mali. Domthonë unë qysh në 89-ën si 13 vjeçar kur në përjashtu për shkollës për shkak të parollave kundër regjimit të atyrshëm, domthonë vllazrit të tretë në burg edhe unë mos që mek për politikës. Mas luftës, natyrisht, mas 2 ditë e ku mek uniformën edhe jem kthy jetës normale, mirë po me që gjënat nuk kanë shku ashtu siç kemi menuar, natyrisht është desh më rreshtu diku. Me transformimin e UÇK-s në TMK, unë nuk e kom pa më veten si ushtarak dhe jem kthy jetës private dhe natyrisht jem fut në politikë. Qëndron edhe ajo se shpeshherë si të gjithë njerëzit ka shku mendja që me mujtën mi zhbon disa nga gjonat në politikë edhe me ju kthy jetës normale, domthonë për me qenë ma qetë. Fillimisht në qershor 99-s, unë jem kompanjerëve të parë që ku mek uniformën, ku mek mjekën edhe jem kthy jetës normale. Pas një kohë që nuk kam qenë në Kosovë, sepse nga perëndimi ku marrë në luftë, kur nuk ka shku mendja se du të më marrë me politikë. Bile edhe në prononcimet e para në qershor 99-s, rastisht i kum gjetën në internet, kum thonë që tashit e tje është e atyre në Kosova në dorë të atyre që mirën me politikë. Mirë po zhvillimet që ka ndodhur, vendosja një administrate domthonë ndërkombëtare që o konë tepër e domshme për Kosovën që është qujtë unë mik, më ka bon domthonë mos me nejtë indiferent për arsye sepse qëllimi i ynë domthonë nuk ishte arritur sepse ne ishim një gjenerat që domthonë ishim marrë gjatë me angazhimet tona për shërimin e Kosovës dhe për shtetin e pavarur. Natyrisht pastaj jem futën në politikë, era dytë që ku mendu kështu ka qenë 2008. Domthonë kur është fal pavarësia, unë ku mendoj se e arrita objektivin cilës ja ku mund veten edhe domthonë në realizimin e një amanetit shumë shokëve dhe miqve të mi, të cilët mos ishin gjallë, kishin rënë për fushë betejë. Që me kalimin e viteve, domthonë janë devalvuar institucionet, veçanërisht institucioni më i lartë i shtetit kuvendi, sepse ne nuk jemi që arrojmë shpejt edhe mos me ditën se të zomë kuvendi i legjislaturës parë, dytë e deri në legjislaturën e tretë, se farë serioziteti ka pasur me personalitetet edhe të botës akademike, por edhe të atyre që një jetë të tërë i kanë kushtuar çështjes kombëtare.
Prandaj po menoj që domethënë në këtë devalvim kanë ardhur në shprehje disa nga njerëzit të cilët realisht domethënë as nuk e kanë ndonjë përgatitje profesionale, as ndonjë provojë, por më shumë janë në pozitat e caktuar si rezultat i një ndërhyrjes domethënë të propagandës përmes luftës kibernetike. Po mund edhe të ketë, sepse unë sa po muj me lexu mes rreshtave, ka njerëz që nuk e kanë as edhe idenë sepse janë domethënë me një pozitë. Domethënë ose sidomos legjislaturën e fundit, ka njerëz të vjen keq edhe me i pa seancat e parlamentit, sepse janë aty njerëz të cilët folin në emër të popullit dhe institucioneve pa kurfar kredibiliteti, domethënë dhe faktikisht ato mund lirisht me qyten deputet kot, nëse komiteti i partisë jo ka shkruajt një vjersh me recituar në parlament, unë kom përshtypjen se dikush më e ka të fletën në kohën kur e lexojnë, domethënë s'din çka më thonë. Një nga vlerat njerëzore që e barti është modestia. Domethënë besnikëria, domethënë në raport me të tjerët, natyrisht edhe sinqeriteti. Defekte cilët karrierë më shtin me menue është se unë në fakt shumë ju besoj njerëzve në bazë të asaj që e shoh. Dhe me kalimin e kohës pastaj i bie pishmon sepse tashmë ka ndryshuar, nuk ka koha si dikur që njerëzit ato që thonin edhe bonin, ai që u paraqit që ishte edhe në të vërtetë, sot është një pjesë e madhe e bëna artista. Unë në politikës, në aspektin e pasurisë, domethënë ose të mirave materiale, unë më shumë jam po qarrën se ajrin. Tash dikush mund të më thonë pse, sepse unë para se më fut në politikë, domethënë 2004, mirë më fut në politikë, atëherë kam qenë asamblist, me ndihmën e familjes fillimisht, pastaj edhe të bankave, unë e kam krijuar një biznes sepse kur kum vendos më marr me politikë, unë nuk u menua se njeri duhet më marrën me politikë pa pas një bazë financiare, sepse kanë qenë 2-3 vitet e mas luftës të mjaftueshme për me kuptue se ai që futet në politikë pa ndonjë të ardhur le të shantazhohet. Se sherrin ja kom pas sepse pastaj gjatë gjithë kohës, domethënë politizimi i tepër i shoqërisë ka bërë vetë që ta zon fillimisht nuk vishin anëtar të LDK-s në restorant, pastaj kur u prisha me PDK-s nuk vishin të PDK-s, ma vonë domethënë nuk vishin edhe këta të BV-s që ishin në pushtet, domethënë me një farë formë unë i komunkon kushtimisht po them edhe mishterit, domethënë për shkak të qëndrimeve politike, si pronar i kështjellës. Natyrisht se unë duke qenë veçanërisht si deputet për 3 mandate, domethënë unë kom pas pagën si gjithë të tjerët, tash ajo nuk ka qenë edhe pagë e vogël. Pensoj shumë, domethënë po bëj një jetë modeste si të gjithë, përndryshe po nuk jem edhe prej atyre domethënë që bëj luks të teprum. Nashta kur para luftës, kur kam qenë në Gjermani, si i ri, ku më bon nashta luks ma tepër, se që domethënë kanë bon gjenerata ime. Pas ardhjes në luftë, veçanërisht pas luftës, faktikisht jem kthye dhe normal ka shtëpia se ne jemi 4 vllazën që 18 vjet nuk kemi taku, për shkak se del njëri pe burgit i tjetri, jo njek policia serbisë. Edhe mas luftës në 2000-ën për herë të parë me mbledhën 4 vllazën edhe i ndjeri baba, edhe pastaj i kemi nda, domethënë interesat kushtimisht po them si familje më e madhe, dhe unë pastaj desh më martu edhe më bën djalë mirë, domethënë sepse në jetë kam qenë thjesht kaçak, domethënë pa adresë. Faj me thonë drejtën, unë nuk konë që kum jetu jashtë kësaj bote, po me gjitha to, luanën mrenda asaj që ka qenë në suazë normale edhe për një të ri.
që saksi shpedive diku ka 120 euro i kam në kulet ati. A i shohem bashk? Po, jo, ta shumë. E 200 po, se e pagujti një faktur, 200 i pas në ati. I këshëm thonën kujdes. Qash kemi pas apsirë, kështu që nuk kam shumë apsirë, do më dhonën e kam për me fut një makinë, po është shumë e vërtet edhe nashta pëse se ke pa që e lam ma shumë në trotuar se në aborë, se aborën e kam vogël. Këmë bashkë edhe pozicione publike, ku me gjitha ta nuk mund me shku me trener ose me gjince, edhe në vizita jashtë shtetit, me përfasu shtetin e Kosovës, po mund mos jellën, një katë tesha, diku rrët 200 euro, kështu, po jo do një vlerë, marament se si disa të tjerë, kështu. Isë nuk shkojnë bërë sot letat. Se di pse, po nështë edhe jeta ka bënë vetën, se unë ma shumë jam rritën në qarqe serioze edhe në biseda edhe në veprimtari serioze edhe ka bërë sot letat nuk shkojnë shumë. Ma shumë jam jetirë nga thënjet populore, Pa, një hajtë në thyni thënjën populore që e ke praktiku një, që tu ka dashtë edhe këtë thonë kjo proverbja pas ka qëllu se më ndimon. Ka qenë e fundit që e kom shkrujtë në rreth situatës politike, dhe më dhonën një thënje populore, po për menimin tim që është mesazh filozofik, ti shkon letë me majtë shpi, kolla jam i kish majtë 2, apo kupton. E kam fjallën për këta që janë në pushtet. Atëherë unë për me shkelën, ma letë e kësha shkel frenin, se me shkel do një person, i ri apo i vjetër. Urojmë që ju ka pëlqyer kjo që kishim sjellur sonte për ju nga Zafer Berisha. E për fund, politikani njohur nuk heziton të na përcjell me fjalë të ëmbla. Fillimisht gjithë qytetarëve ju dëshiroj që në një vit që po hym tjetë vit i tyre, vit që të kenë fat edhe sukses, dhe një vit i cili po besoj se do t'i ktjelloj mendjet e trubullume nga politika e teprum dhe nga një politike imponum që për fat keq ka njerë po menoj se një pjesë e madhe nuk janë të kuptuar se ajo nuk është politikë vendore.